Libri muzikës për klasën e të të arriti në duartë të në nëzënësve dhe arsimtarve, por përmbajtje ti është katastrofale, fyese dhe nënçmuese për shqiptarët. Rëth 95% të këngëve janë me nota në gjuhën Macedonase dhe të shkruara më alfabetin Cirilik. Fjallët janë në gjuhën Shqipe, por shkronjat janë në gjuhën Macedonase. Qironia të jetë me madhe, Në librin e muzikës për nëzërënësit shqiptar njën përfshirë dhe këngë serbe, ndërsa mungojnë kompozitorët shqiptarë. Kjo kanë gjallur reagimin e profesorve të lëndës e muzikës. Profesori Gadaf Elmazi thosë se shqetësimi i është në nivel të të gjithë arsimtarëve shqiptar të lëndës së muzikës, sepse në libër nuk gjendet asnjë përmbajtje që ka të bëjë me shqiptarët, ndërsa nuk mungojnë edhe këngë me motive serbe, thot profesori, duke shprehur revoltën në emër të profesorëve të rajonit të Tetovës. Sot na ka ardhur libri i arsimit muzikor gjithësisht i klasës së të do të është me vones dhe pikërish po që se e shif ju veç se më kanë kaluar di muaj ne jemi adaptuar dhe ridiku pa libra, pa tekse shkollore dhe sot kure hapëm librin për sëritet skandali akoma me i rënd i atyre librave që kishim para prak ish një libër i cili nuk ka përmbajtje as pak Shqipe, gjitha këngët që ishin të shënuara me notat, të gjitha ishin në gjuën Macedone dhe kishte këngë edhe në gjuën Sërbe, më pas nuk figuron të as një kompozitor shqiptar, bile, bile, as një instrumentalist shqiptar përveç një violin, violin, violinisti, blerim grubi, tjerë nuk existon të asgjë, është skandal. Kjo është e papranueshme për profesorët, për arsye se dhe sjellja me vonesë e librit ka prapavi që i njëti të bëhet pjesë e sistemit arsimor edhe në të ardhmen. Ata kërcënojnë se me këtë libër nuk do të punojnë. Ky është një hap drejt asimilimit të kulturës muzikore shqiptare, thon profesorët. Po jo rastisht e kanë pruar me vonesë që ky libër të kiqet në sistemin arsimor dhe të ngel. Mirë, po ne do të ngritim zërin dhe me këtë libër nuk do të punojmë. Uh, automatikish më njerë, sa që e mërëm librin, ne komunikua me gjithë arsimtarët e muzikës që funksionojnë në Republikën e Maqionis Verjore, dhe thotë, komunikuam në përmjetë celularit në grupin tonë që e kemi gjithë arsimtarët e muzikës dhe gjithë një zëri janë dakord që ky liber vetësevëm e vetëm të futet në sirtare dhe mos të punojt me këtë liber, pasi që vërtet në asimilon shumë, po po saqërisht në art, në kulturë është diçka shumë e madhe që duhet ngrejmë zërin gjithë së bashku. Autor të librit janë Froska Sapungjeva, Florim Zulfia dhe Veselin Kamaxherova. Televizioni Koha ka kontaktuar me njërin prej autorëve Florim Zulfiu, i cili thosë se versioni origjinal është ndryshe dhe ky botim është skandalos. Unë i kam argumentet, programa mësimore vitit 2018-2019, verzionin original, verzionin në gjuhën Macedonas edhe gjuhën tjera, Nesër urgentisht dhe të emë tek ministri, dretori i byros për zhvillim të arsimit dhe dhe të kërkoj të formohet një komision dhe të inspektohen gjërat se ky skandal është vetëm në gjuhën Shqipe. Për fat, unë kam verzonin original edhe pse ka lëshime por jo si ki butuës katastrof, unë për jo siguroj se realiteti është ndryshe, por dikush edhe më tej prej vitit 2008, 2009 dhe 2010 e këndej, njën duke bërë skandale dhe shpresoj se dhe të kërkoj që kjo të vërtetot edhe të dalim publikisht ata të cilët përna bëjnë dëm, thët autori Florim Zulfiu. Profesorët e lëndës e muzikës në shkollat filore thonë se shqecime të këtila ka pasur edhe në të kaluarën dhe të njëta të janë adresuar Ministrit të Arsimi dhe Shkencës, por për kundur premtimeve, deri më tani nuk është bërë asgjë që të përmirësojnë nga bimet në librin e muzikës për nëzënës i shqiptarë. Profesorët do të kërkojnë takim e ministrin dhe nuk përjashtohet mundësia që në të ardhmen të protestojnë për këtë fyrje që u bënë zënësve dhe profesorve shqiptar. Në tekstet e librave të muzikës të përshtatura në Shqip nga Gjua Majqidonase, përveç gabimeve në përkëthim që në shumë rasti janë që sharake, ka munguar me stjera shterminologia muzikore, krimtaria populore muzikore shqiptare, instrumentist qoftë egzistues ose interpretues, kënka artistike dhe populore, dedikuar moshës në zënësve nga or ship the art